Ishtë presidenti Amerikan Donald Trump është paditur nga prokurorët e Manhattanit për pagesën e yudit porno Stormy Daniels 130.000 dolar për ta detyruar të mos fliste për mardhenje në tyre. Trump bëtë kështu ishtë presidenti parë në historinë Amerikane që akuzohet. Vendimi jurisë madhe është i destinuar të ketë pasoja të pa precedenta në politikën Amerikane si të ndikoj në garën për shtëpinë e bardë për vitin 2024 edhe nëse nuk do të ndaloj garën e Trump i cili tashmë ka reaguar duke sulmuar dhe duke thënë se është një përsekutim politik dhe ndëryrje zgjedhore dhe një gjuhëti shtrikash që do të rezultojë kundër Bidenit. CNN duke cituar dy burime të njohura me rastin, informon se ish presidenti përballë me më shumë se 30 akuza për mashtrim të korporatave. Votimi i juristë së madhe eri si befasi pasi juristët pritet të, të shqyrtonin çështje të tjera dhe më pas të merrnin pushim deri në fund të pritit. Akuzat e sakta të ngritura kundër tij ende nuk janë bërë të ditura, të paktën për publikun. Çfarë do ndodhë tani dhe kur Trump të thirret të paraqitet në prokurori, nuk është ende e qartë. Detajet duhet të përcaktohen nga shërbimi sekret me autoritetet e New Yorkut, edhe nëse avokati i ish presidentit ka siguruar se klienti i ti tij do të paraqitet në mënyrë spontane dhe do të nënshtrohet procedurave të duhura, nga shenjat e gjishtrimit deri te fotot. Një nga avokatët e tij, Susan Nichols, i cituar nga New York Times, tha se Trump mund i të dorëzojë autoritetet e Manhattan të martën e arsye për zyrtarizimin e akuzave ndaj tij.